Ndryshe është ky Big Brother. Krejt lojtarët që janë mrena, nëse pe respektojnë mos mu kap në personalin, nëse pe respektojnë Krejt po bon punën e sikur jashtme, anej, po metet atëherë kur gjo në Big Brother. Jo, nuk po thëm ti Në mos këtë mi u rast, kapun në këtë, a bën të kryet tash unë veç Se ai do të mi u kap në familje. Është një sekundë, pse mos mi u kap në familje? Se, po familja, familja nuk është mrena aty, ti je vetë, ti se përfaqëson familjen tonë. Mirë, unë e kom e ta gjetë ty formën për ty me qitë pe kontrolle, nëse unë nuk të kap në aty në familje. E pse pra dhe këta po do të mi u Pse po gatun, pse s'po gatun, pse u lave, pse s'u lave, atëherë ti nuk ka debat që Jo, për mu është niveli ma i ulët momenti që ti ja përdor babën, ose nanën, ose motrën, ose vllanë aty mrenda. Se asnjë prej këtyne nuk jo. Pra me ndërhy veç pak kështu se nivel t'ult, nivel t'ult ka pas edhe në edicionin e Xhenetës. Bile për shembull, Na jena tu komentu qitë Po po, veç te, për shembull, kur flet për nivel të ulët, Po. dush me kujtu pak edhe vetë çka ke bo, Po. edhe me ditë që ja ke përmend brek të Gresës, Po, ke shkua edhe nisës kum përmend mrapa, pa e ke pastërtinë njeki, që ke bo femrat nuk e presion. kanë pas aty mrenda, Po, edhe si bi fare është niveli ulët, Xhenet. Është niveli ulët. Jo, nuk është Është nivel. niveli ulët. Nivel ma i ulët është kur ti nuk mon pastërti, aq ma pak kur ti je në E kush kamera. jetë të mi tregua, saja ma pastërtia Unë jetoj jo. që aty mrenda. Po ti jeton, po Unë nuk kom jeton jetu që aty vetë, nuk jeton mrenda. shpetone, Edhe ti ti jeton me 20 banorë të tjerë. Ti jeton me 20 banorë të tjerë. Po, po ti nuk mundesh me fol për nivel kur vetë ke bo qasi sene, a vde ke përdor, je marrë me sene kot. Jo, pse kot, pastërtia është kot. Je tu jetu me një shpi me 20 veta. Ti nuk mundesh, ti nuk mundesh, ti nuk me shti me la ata me zor. Ti edhe bobe kërkujt aty mrenda. Mundesh me la me zor. Po ti si nona edhe bobe kërkujt, unë s'muj me nejt me një vend ku nuk është pa pastërti. S'mundesh del jashtë, s'mundesh me qitë dikon qaq poshtë. A unë me dol jashtë se dikush nuk e mon pastërtinë trup vetin, a jo. Për mu ajo është seni ma i ulët. Kur ti s'ki pastërtinë trup vetin. Diskutimi i brekëve është i ulët. Okej, po e lëjmë atë pjesë, atë ngjarje, po e lëjmë se e ka kalu, Xhenet. Xhenet. Po e lëjmë atë ngjarje që dua dal pak te Butrinti pastaj Lorian. Okej.